Ndryshoni, ju lutem se kena me dek. Kom vorros nonë e babë, ku jonë sad nuk jonë. Veç i kom në shpirt 24 orë se s'jonë mo. Nesër desim, dujeni njëni tjetrin. Jena kon ndër shka, unë e kom përjetu luftën. Ju nuk keni ke përjetu, jena kon ndër shka. Sot jeni bo si shkije, të shkatru njëni tjetrin, të më thonë që shka. Unë jam marrë vetë me lekt mija, non stop kom shkrime, je shku te Semi, qinë Semi, unë nuk e kom taku njerin, korën nuk e di ku ashtë, unë shkruj me njerëz, mu 10.000 veta më kanë shkru, unë nuk e qeli kur, kush donë të vjen të ta kap TikTokin tem që 4 vjet mu më shkruj njerëz s'ja qeli kuj, se kom karakter, jam për një familje me karakter, mos e këqyr një veshën se s'është sen vesha, është karakteri, veç shoni, veç bollizoni, nuk guxon njeri me shku me familje pushim, bre se ja paguj ti, a jo bre zemra em, jo bre zemra em se me ndi se me shpirt njeri i pagun vet, ju dua shumë, unë e hina.